Jam shumë i guzuar, tani jam dhe shumë emocionuar, nuk di çfarë të them. Është një fitore i madhe për Marën, edhe gjithë ata njerëz këtu që ajnë gëzojnë se nuk kemi bërë asgjë, edhe donim të bëjmë mirë për Marën, aq. Nuk kam çfarë të them më. Jam shumë i guzuar, edhe kjo fitore është edhe për Fredin, për babain tim, edhe për Pantelin.